lodhe i kunat. Vallahi, pak që me pa. Edhe ty s'të herë që në të punë kurfit. Kjo fshis në dorë. Pej, se të një me vit fshis. Qa me bo njeri, sa është gjallë po duhet. Po bre Rom, po na jem që të të katonar, kejt i dim, sa lugë i ki ti n'kryq e sa i kam unë, se jem një venit. Jahiri me Avdylës janë të vëll. Djali jem, ky është muj i mëshirës edhe i rahmetit. Në këtë muj, dyert e xhehenemit mshelen. Unë jem djali Jahirit Bajramit. Jena Shalak, me shpia jena të vrellak këtu është. E bab, që migja. Bab, fëllit mit, edhe me si ma i masë gale, të rritë Allahit. Ani. Se baba ma herët më kallzoi. Në. Mashallah. Po pasha Zoti ke pa udhës të orë tha kënena tha. Ishin mor tha ngrëk tha mes vete. Po ty bëna kum ditë asë në asë në. Bile për çita më kon të hoxha po s'kallzova dise. Kall selam aleikum. O aleikum selam. U çka më kësë. Kena marrë ngrëk që baba më kanë çu pe vorri ma mirë. Mirë paske bo. A pe sheh hoxha i mirë qëllimin e mirë, hala parë këtu ja ha bo zoti do unë ka bëll. Kësi hoxhallarësh na dojmë neve. Për zja s'ka po ta me shkue. O, Jahir. O, hajde hoxh, hajde dhe, hajde bërën. Hajde kësaj dhe more. O, valla kësaj. Po kush pe vetë plesht ej? Allahi son të eranin hoxha e kom ja ziglit kom. Mos ga bë me ti pisu rramat, mos u bë po do të lloj hoxha të myt. Jo, më çfarë. Në prek hoxha se ke ziglit kanë mo. Oj gru, shko, shko gjoje kapuqin e haxhive edhe mahromën e bardhë, se kysmet për Ramazan do mi bajt gjithë. Tanë Ramazanit do mi bajt. O mirë bo vëllai, sa na ke ki pa lutë njeri. Po vëllai, në llaf tonin kem ose do thënë për ty vetë për taravi kem të bo llafe, për hoxhë, çoj zoti ty me bo këtë dert. E bre, sa ta e llaf ashtu bre? Qu se ta e ka qitme. Qa më si në shkon mala? Tre gjys. E. Me shku me thjesht atë plak. Nuk e di a din more hoxhë që Haxhi Fejza u kon shku kom n'Qabe kallzojnë. Pa ty be nuk gjihet kabull që për rëkat të shten këtë hallë. Gru do honi ka faje pa dhe ju nuk po shkani marr, po shoh që s'po punoni S'kan sa faj, mija do honi ka faje, do honi si ka faje. Ty prishti faje. Hasan. Ha. U bo iftari. Për me! Po s'ka pa në zonë gjumë. O, gote me të iftar. I morën ne, sa dhe po, vallo edhe baba, s'po dërë dhe të Ramazan. Po ti e din djali jem që baba. Ke ka na myt, më i ke më në zonë. Ke ka na myt. Vallo ju myt rumu, sa i rëkatët të Ramazan nuk bëheq. Po vallai oj kunat që të fli edhe një të basur. Ani mirë po. Një hollëve që që shtu masi e kem sa le hoxhën e kena musafir e kena. Desh e kena maru unë te. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Al-Fatiha.